kanë bërë të gjitha vëzhgimet e duhura. So the levels were even higher than the Albanian levels at this type facility. And we are very concerned that this type of export continually to these type of places around the world is just contaminating agricultural land and harming the people and the environment. Niveli mbetjeve toksike që ka dalë nga Shqipëria është përtej niveleve të lejuara dhe ne besojmë që ky eksportim i ngarkesave është ndotje për zonat të agrikulturës edhe të ambientit, mjedisit. When industry has a pollution problem, the solution is not to export it to other parts of the world, it's to solve it here at home. Kur industria ka probleme me mbetjet, zgjidhja është që të mos eksportohet në vende të tjera të botës, por të kërkohet zgjidhja aty ku bëhet industria. So we are hoping this ship sends a message that its arrival back home is just the beginning, not the end of this story, because there's a lot of work to do to find out who the perpetrators were and what we're going to do about this kind of waste in Albania in the future. Atëherë, kthimi i kësaj anije këtu përsëri mrapsh në Shqipëri është fillimi i kësaj historie dhe jo fundi, pasi ne besojmë që këto mënyra për t'i eksportuar janë të dëmshme dhe duhet që të kemi marrje masash të duhura për këto çështje në këto nivele. The first thing that needs to be done is to have a public opening of the containers, break the seals, take samples. We are here to tell the Ministry of Environment and the prosecution office that it's normal to split the samples with independent bodies. BAN is here to collect the sample from the ship, and we urge that they send other samples to other independent bodies to have an accurate testing at the laboratories. Gjëja e parë që duhet të bëjmë është që të hapen kontejnerët në vëzhgim publik, të merren ato modelet, kampionet dhe të analizohet. Once the sample is analyzed, you will have a chemical fingerprint. Sa po të analizohet modeli apo kampioni, ju do të keni një gjurmim të këtij analizimi. And you will be able to determine precisely who the generator, the origin of this waste is. Dhe kështu ne mund të kemi një fakt konkret për të ditur se kush është, cili është organi i origjinës që ka shkaktuar këtë mbetje toksike. So later today, I hope to meet with the ministry. They have invited us to their offices. We hope they will commit to letting us have a sample that we can take to a laboratory, and that they too will find another independent body for another sample. So hopefully we have at least 3 independent investigations on the nature of this waste. Më vonë kemi takime me Ministrinë e Mjedisit, të cilët na kanë ftuar dhe shpresojmë që të na lënë të marrim modelet, kampionet nga kontenjerët dhe të bëjmë analizat tona, edhe ata do të bëjnë analizat e veta dhe shpresojmë të arrijmë që të kemi 3 kampione me 3 analiza nga 3 organe të ndryshme. So now we will take your questions and have them translated for me and back to you. We will take them one at a time, please. Tani është koha që ju të bëni pyetjet dhe të përkthehen dhe pastaj ju japim shpjegimet me radhë, ju lutem. Ai kursit vendosi sot sekuestrimin e 102 kontenjerëve. Si e konsideroni këtë vendim? Durrës Prosecution Office has ordered today the sequestration of 102 containers. How do you consider this action? This is good news that the prosecution is taking charge immediately. Kjo është një lajm i mirë që prokuroria ka marrë më njëherë vendim. The containers do need to be safeguarded, and the opening of them needs to be fully transparent in the public view. Kontenjerët duhet të ruhen në masa të rrepta dhe duhet të hapen me vëzhgimin e hapur të publikut. No one will trust the results if they don't see transparency and the sampling done in daylight. Asnjë nuk do t'i besoj rezultateve të analizave nëse këto nuk kryhen në transparencë të plotë në sy të gjithëve. Ku është tani anija dhe ka mundësi që vjetë të hapur apo është sigurt që do ankorojë të përditësuar? Where is the ship now?
in the sea exactly, or The ship is about 1 kilometer off. You can actually see it if you get a vantage point. You will see 3 ships at the anchorage. The Molina is the middle one. Ania është 1 kilometër larg bregut, ju edhe mund ta shihni nëse keni një pamje edhe më të gjatë detit. Ania e mesit është Ania Molina, e cila është një fjalë për cilën po flasim. Is it a risk to stay over there? Well, there's a restaurant right over here called Rooftop XV, and you can go up there and have a coffee, and up there you will see in that direction 3 ships at the anchorage, and it's the Moliva is the middle one. Yes, but you can see it from there. You will come at the port or you can stay at the open sea? We're not sure, but I believe that they're waiting till this afternoon. I don't think it's going to go anywhere else. It's been told to wait. I think it's waiting for this press conference to be over with. Atëherë mendoj, nëse ju shkoni te një restorant këtu sipër në Rooftop quhet, mund ta shihni Anien, është e mesit, Ania Molina. Besoj se nuk do të ikë gjëkundi, pra do të qëndroj aty derisa të ketë një njoftim, derisa kjo konferencë për shtyp të mbarojë dhe të vazhdojmë me diskutimet. Do të rezultojnë ashtu siç ju mendoni që janë mbetje të rrezikshme. Si mendoni më pas ku duhet të përfundojnë këto mbetje? If the analysis result as you are pretending that toxic waste is in these containers, what is your opinion on these containers? So where do they have to be sent? Yeah. If what we're saying is true, and we're 95% sure that this is steel dust collected by filters at the steel plants in Elbasan. It is hazardous waste by international law, and this export was a criminal export, should never have happened. Nëse është e vërtet dhe ne jemi 95% të sigur që këto kontenjerë përmbajnë mbetje toksike të cilat kanë dalë nga metalurgjiku e Elbasanit, kjo është një proces kriminal, le të themi, dhe është e ndaluar. And this kind of waste normally... Mirë, vazhdon ky komunikim me gazetarët në portin e Durrësit,